E morën me nguti ftesën për të parë dëgjuar premtimin e Ramush Haradinajt me shok. Ko për të humbur, nuk ishte as vet lideri AK-s, por ai pret edhe dikë për të bërë hyrjen më spektakulare. Kreu i AK-s i paralajmëroi Gjakovarët për planet të të gjithë rivalve të tij politik që pa lekajt t'i merret qeverisja në komunë. Me gjitha të, a i siguran Gjakovarët se mos të shqetson se e kanë atë prapa vetës. Duke u mundu e gjatë 4 viteve, me ju denu ju, që një dit me ju nënshru, me ju përru. Vetëm i kanë bo dhe garit gabim. Nuk e kanë dit që këtë dit, sot, edhe unë jam këto. Nuk jemi vetë më. Kjo i trimroj Gjakovarët aqë shumë, sa që pa pik hezitimi e shkelin ligjin anti-duhan. E vetë pa lekaj që në fillim nuk u duk në humor të mirë, po i vje qerja. Ai është i bindur se do ta ketë edhe më lehtë udhëheqjen me qytetin. Këtë mandat e kemi shumë më lehtë, sepse e kemi njerin që ka dëshmuar dhe ai është lideri jon, Zoti Haradinaj, që me marrjen e qeverisë së vendit, do ta kemi shumë më lehtë i përputhje tona. Por i natë të madhë ka me kundër kandidatët për zgjedhjet e 3 nëntorit. Për të ndihmuar atij, pa e planifikuar kërkoi që fjala të jepet një kolegu partiak. Jënë disa njerës që lëmuhën mirë, e bojnë atë ambalajën për cilën falën, e lytin një punë me ngullë, nga një herë dhe e marin, një beson një kusha të punë. Mos i ta marin punë, nisin mu angu se së pëjdojnë të punë. Nisin me thonë, së pëm dhe hashini, së pëm dhe komuna, nuk përbojë se s'po thonë bugjet. E vlerat e doktor Palit, si që quajnë kandidatin e AK-s Gjakovarët, patën mundësi t'i mësojnë edhe nga vargjët e kësaj kënge. E dërisa po këndonin motrat bushi, reshti i par, po e mëlsonin njëri tjetrin.